Titulli: Inteligjenca emocionale, rruga drejt një dritshmërisë së lartë. Mendimet tona shkaktojnë emocione, këto emocione shkaktojnë veprime, dhe veprimet shkaktojnë rezultate në botë. Kjo ndodh kudo në botë, në kontinente, vende, ose edhe jashtë vendlindjes suaj. Ç'mendohet me inteligjencë emocionale? Ata që kuptojnë mirë emocionet, njerëzit që kanë inteligjencë emocionale të madhe, janë ata që do të shkaktojnë veprime konstruktive dhe rezultate shumë të ndryshme. Dhe për të kuptuar këtë, dua të ju tregoj historinë e dy personave, me vizion të ndryshëm të botës dhe qëllime të ndryshme, të cilët ndoqën rrugë të ndryshme. Pjesa 1. Renato, komandanti Renato ndan botën në dy lloje njerëzish, udhëheqësit dhe nënshtruarit. Në një botë ku vetëm më të fortët mbijetojnë, ai beson se duhet të bëhesh një komandant. I frymëzuar nga historitë greke dhe romake, Renato idolizon heroin guximtar dhe të drejtë, udhëheqës, jo ndjekës. Edhe pse nuk lindi në një mjedis të pasur, punoi shumë që të arrinte atje ku dëshironte. Për Renaton, jeta është rezultat i veprimeve tona dhe kemi përgjegjësi të plotë për atë që ndodh në jetën tonë. Një ditë, një banor i rrugës i kërkoi pak lekë. Ai e pa atje një njeri të përfunduar. Si mund të vijë në këtë pikë? Sa gabime duhet të ketë bërë që të jetë në këtë gjendje? Pse ai nuk bën diçka për të dalë nga ky hendek? Sa vende pune ka për ata që vërtet duan të punojnë? Në vend që ta ndihmojnë. Renato beson se të gjithë, më herët ose më vonë, ulen për një banket pasojash. Ai beson se jeta është një reflektim i veprimeve. Pjesa 2. Jonas, shërbëtori Jonas ndan botën midis atyre që mund të ndihmojnë dhe atyre që duhet të ndihmohen. Ai beson se jeta është mjaft e vështirë dhe ata që kanë duhet të shërbejnë ata që janë më pak të privilegjuar. I frymëzuar nga udhëheqësit shpirtëror, ai vlerëson mirësinë dhe shërbimin. U rrit pa vështirësi dhe gjithmonë ndjell një borxh ndaj ata që ishin më pak të privilegjuar. Një ditë, një banor i rrugës i kërkoi pak lekë. Ai e pa atje një njeri tërësisht pa fat. Si ka arritur shoqëria të braktisë këtë person? Ku kemi dështuar që kjo të ndodhte? Pse mund të kem shumë ndërsa ai nuk ka asgjë? Jonas kuptoi se ai mund të ishte në të njëjtin pozicion dhe i dha të gjitha paratë që kishte në xhep atij njeriu. Duke besuar se kishte bërë botën një vend më të mirë për të jetuar. Pjesa 3. Përtej vizionesh të kufizuara, këto dy vizione janë formuar nga përvojat e Renatos dhe Jonases. Njëra u rrit në një strukturë përgjegjësie personale dhe fuqie, ndërsa tjetra u rrit në një strukturë përgjegjësie kolektive dhe ndihme. Ata shihnin vetëm kështu. Por ne mund të shkojmë përtej, mund të kërkojmë të zotërojmë emocionet tona, të bashkojmë këto dy botë dhe të veproni me një ndërgjegje më të lartë. Nuk do të ishim as Renato, as Jonas, por do të ishim të dy. Mund të bëhemi kushdo prej tyre në varësi të rrethanave. Pjesa 4. Zhvillimi i inteligjencës emocionale. Me një inteligjencë emocionale më të lartë, arritim të kuptojmë kuptime të shumta të ndodhurave. Mund të shikojmë banorin e rrugës dhe të kuptojmë se ai mund të jetë një pasojë e vendimeve të tij ose e dështimit të shoqërisë. Ose mund të jetë pak nga të dyja. Zotërimi i emocioneve është rruga. Hapi i parë është të njiheni emocionet që sot janë të padukshme për ju dhe të fitoni një kuptime të re. Pyesni se si ndihen njerëzit dhe përgjigjeni me interes. Pas kësaj, duhet t'i keni në kontroll dhe t'i analizoni këto emocione. Ka shumë emocione të ndryshme dhe secila prej tyre ka nevojë për trajtim të ndryshëm. Hapi i tretë është të pranoni këto emocione, sepse asnjë emocion nuk është i mirë ose i keq në vetvete, ato janë tregues të ndjenjave të shkaktuara nga ju. Hapi i katërt është të reflektoni mbi burimet e këtyre emocioneve. Të ditur nga vijnë këto emocione na ndihmon të arrijmë te hapi i 5, më i rëndësishmi, i cili është të menaxhoni emocionet tuaja vetë. Ka shumë mënyra për të menaxhuar emocionet, si të bisedosh me një psikolog, të reflektoni vetë, të shkruani, të bëni ndërgjegjësim, të lexoni libra mbi ndjenjat, të bëni sport ose meditim, dhe në fund, të menaxhoni emocionet e të tjerëve. Nëse i ndiqni të gjithë këta hapa, do të shihni se sa më lehtë bëhet kjo fundit, pasi keni arritur në një nivel ndërgjegjeje ndryshe, keni empati dhe mund të harmonizoheni me emocionet e të tjerëve. Kjo është kulmi i inteligjencës emocionale. Hapi pas hapi, ne të gjithë mund të arrinim aty. Përfundimi. Inteligjenca emocionale është një udhëtim i vazhdueshëm i zbulimit vetjake dhe kuptimit të të tjerëve.
Kërkuarja e kësaj evolucioni është një proces i përditshëm për të bërë një version më të mirë të vetes. Çdo ditë është një mundësi për të rritur, qëndruar në vendin e duhur në kohën e duhur dhe mësuar të mos gjykojmë të tjerët, por të pyesim pse bëjnë veprimet e tyre.